atë të diel të krishterët ortodoks kujtojnë etërit e sinodit të parë ekumenik, që u mblodhë në Nikea të Azisë vogël në vitin 325 nga perandori Konstantin i Madh, i cili ishte me origjinë nga Iliria. Në të morën pjesë 318 episkop dhe etër të shenjtë të kishës. Sinodi u mblodh për të mbrojtur besimin e drejtë për drejtë të vërtet nga mësimet e gabuara heretike të Ariosit, një prift nga Aleksandria e Egjiptit. Ariosi kishte nxjerrë disa mësime që ishin në kundërshtim me mësimet e Ungjillit të Shenjtë dhe traditës së shenjtë të kishës. Ai kishte shkaktuar përçarje në unitetin e kishës së Krishtit, lidhje me Zotin Krisht, personin e dytë të Trinisë së Shenjtë. Etërit e shenjtë që morën pjesë në këtë sinod, të drejtuar dhe frumëzuar nga Shpirti i Shenjtë, duke patur të njëjtën frymë, të njëjtën mendim, të njëjtin besim, hartuan simbolin e besimit dhe shpjeguan dogmën e Trinisë së Shenjtë, që është një e njëqenshme dhe e pandar. Krishti është biri i Perëndisë dhe shpëtimtari i botës. Në personin e tij gjendet njëkohësisht në mënyrë të pandare, të papërzier dhe natyra njerëzore dhe ajo hyjnore. Perikopeja e Ungjillit që lexohet sot në kishë porosit besimtarët që këtë të vërtetë të madhe t'ua transmetojnë edhe të tjerëve. Është përgjegjësi e të krishterëve që pishtarin e ndezur të besimit që buron nga Zoti i ngjallur dhe që u trashëgua brez pas brezi për 2000 vite nga apostujt dhe etërit e shenjtë të kishës, të mund t'ua transmetojnë brezave të ardhshëm.